Zona arkeologjike pranë vendvarrimit të Skënderbeut në Lezhë është kthyer në tualet publik. Muret antike të Lisusit të lashtë përdoren nga qytetarë të papërgjegjshëm për nevojat e tyre personale. Kjo situatë vijon që prej vitit 2014, kur johoqë rrethimi zonës arkeologjike dhe ndotja e krijuar është kthyer në një shqetësim mjaft të madh. Përgjegjësi i trashëgimisë kulturore në Bashkinë e Lezhës, Paulin Zefi, thotë se për të ndaluar këtë fenomen duhet të rrethohet zona. Ai tregon se projekti është gati që prej vitit 2015. Në vitin 2015 kemi hartuar një projekt rreth për rrethimin e këtij, domethënë, jo vetëm memoriali, speciale memoriali, por muret antike, të cilët nuk janë administrimin e Bashkisë së Lezhës. Pasi kemi hartuar projektin, kam zgjedhur donatorët, vlera nuk është shumë, 14.000 euro ka qenë si vlerë, flas me kostin e 2015-s. Ky projekt nuk ka marrë pëlqimin e miratimin e drejtuesit të Ministrisë së Kulturës, drejtuesit të asaj kohe. Uroj se duke parë situatën, uroj të shpresojmë duke parë situatën që ka shkuar deri në këtë pikë, besoj se drejtuesi i Ministrisë së Kulturës ka ndryshuar mendim edhe të merret mirë ato projektet, merren masat më njëherë për ndërtimin e rrethimit. Grupe turistike të mos të vinë të shohin këtë ndodhje, është më vërtetë skandal. Nën kryetari i Bashkisë së Lezhës Ermal Paca i thotë se janë në kontakte me Ministrinë e Kulturës me qëllim aprovimin e lejes për t'i hapur rrugë projektit të rrethimit të zonës arkeologjike. Fakt, jo vetëm që është diskutuar, por janë marrë dhe hapa konkret nga Bashkia Lezhës. Ne jemi në një korrespondencë të vazhdueshme me Ministrinë e Kulturës. Zona arkeologjike bashkë me vendbarrimin e Gjergj Kastriotit janë asetet historike më të rëndësishme në Lezhë. Ata janë atraksione turistike dhe situata e krijuar është mënyra më e keqe e prezantimit të tyre përpara vizitorëve vendase të huaj, të cilët në fakt janë të shumtë në numër.